Kampionati i trinjve të basketbollit, për si vjet, në gjithë se jam bërë disa ndryshime në favor të aktivitetit, prap ka shumë probleme. Problemet kryesore janë që ke baza materiale e sportistave, që tek orare dhe servideve tek të sportistave, që tek financa e ekipeve. Ja konkretisht, sot neve po zhvillojmë dy ndeshje, sepse Elbasani nuk ka fond për ta majtë ekipin dhe ditën e nesërme. Pra, këto janë disa probleme që në pamje duken të vogla, por unë them që kanë ngarkesa të mëdha. Atëherë, ky kampionat me çfarë po mbahet? Ky pothuajse është një kampionat i bërë vetëm nga pasioni dhe dëshira e sportistave dhe trajnerëve në Shqipëri. Unë mendoj që në qoftë se do të ketë kujdes më të madh, basketbolli në Shqipëri mund të jetë shumë, sepse fëmijët dhe rinia shqiptare e ka shumë me qejf sportin e basketbollit. Vetë fakti që me 10 ekipe kalamajsh janë ngritur aktualisht në Tiranë, në Elbasan, në Durrës, tregon që pasioni është shumë i madh, por duhet dorë dhe kujdes nga të tjerët.